Zbardhe dëshmia e Erion Goxharës, efektivit policisë që u dorëzua një ditë më parë për të përballur me akuzën e plagosjes së një 45 vjeçari në Tiranë. Detajet për ngjarjen që pohetohet si një krim pasioni na jep tani gazetaria Top Channel Doriana Bezat. Përshëndes Doriana, çfarë ka deklaruar efektivi Goxhara pas së vetë dorëzimit në polici? Përshëndetje Ardi, pavarësisht se kjo ngjarje është referuar në prokurori për vrasje me paramendim e mbetur në tentativë, efektivi i policisë Erion Goxhara, tashmë i arrestuar para oficerëve të Agjencisë Mbikëqyrjes Policore, është kujdesur të deklarojë se takimin me Lorenz Kostë, me cilin kishte një konflikt për motive të dobta, ka qenë i rastësishëm. Ai nuk e ka paramenduar sulmin me armë ndaj tij. Në dëshminë e tij ai ka thënë se gjatë të hënës ka qenë në zonën e komunës Parisit, i shoqëruar me të bijën, ku është ulur në një prej fast food-eve të zonës, duke konsumuar diçka ku pranë tavolinës së tyre ka kaluar dy herë Lorenz Kosta, që sipas tij e ka provokuar, çka i ka bërë atë që të humbë arsyen dhe pasi është ndarë me të bijën të qëlloj 6 herë në drejtim të tij. Në dëshminë e tij, oficeri i policisë ka thënë se nuk ka tentuar në asnjë moment eliminimin fizik të Kostës, prandaj ka qëlluar në gjymtyrët e poshtë me të tij për t'i shkaktuar dëmtime, por jo për t'i marrë jetën. Pas ngjarjes, ai thotë se ka telefonuar të birin dhe me një taksi është larguar në drejtim të zonës së Thesarit, ku është ndeshur me një punonjës policie e cili e ka kërcënuar me armë dhe i ka kërkuar që të qëndrojë. Por ai është përgjigjur se më mirë të vriste veten se të bënte burg për krimin e kryer. Sipas dëshmisë së tij, ka qëndruar për disa ditë në zonën e Dajtit, i pashoqëruar nga askush dhe pasi është qartësuar për situatën, ka vendosur të vendorzohet dhe të vihet për para drejtësisë shqiptare. Po, këto ishin disa nga detajet e dëshmisë policit Goxhara.